Rritja e pjesmarjes së grave në fuqin punëtore, sipas guvernatorës së Bankës Popullore, Anita Angelovska-Bezhuska, ka potencialin për të sjellë një rritje më të lartë ekonomike, duke kompenzuar kostoja të shkaktuara nga pandemia. Ajo thekson se sipas analizave të FMN-s, pjesmarja e grave mund të çojë një rritje të produktit të brendshëm bruto. Analizat e FMN-s tregojnë se në ekonomit me zhvillim të shpejt, rritja e pjesmarje së grave mund të gjojnë në një rritje prej rreth 8% të produktit të brendshëm bruto gjatë 5 viteve të ardhshme. Nëse shkala e pjesmarje së grave në fuqin punëtore rritet për 5.9%. Angelovska-Bezhuska potencon se ende i kumidis pjesmarje së burave dhe grave në fuqin punëtore është ende i ndjeshëm, duke përfshirë situatën në nivel global dhe në nivel lokal. Megjithatë, në një konferencë të quajtur Gratë suksesshme për një rajon të suksesshëm, organizuar nga Women on Board Adria, ajo bëri thirrje për reformat që do të adresojnë këtë hendek. Për të përmirësuar këtë situatë, guvernatorja vuri në dukje nevojën për politika të reja që do të adresojë sfidat ligjore, kulturore dhe sociale që pengojnë pjesmarjen e grave në fuqin punëtore. Ajo gjithashtu theksoi rëndësinë e ndërmarrjeve të drejtuara nga gra, veçanërisht ato të vogla dhe të mesme, duke sugjeruar se këto ndërmarrje kanë potencialin për të kontribuar në rritjen ekonomike dhe të punësimit.